Ska asnjë afer. Ky është revolucion. Është pjesë e revolucionit për të pastruar Shqipërinë. Kështu që sot Elbasani po merr frymë. Kjo është puna ime dhe ekipit tim, sepse këtu lufta është, betejë është blerat apo alipasta. Kaq, nuk ka tjetër. Blerat, tymi, helmi apo alipasta. Kaq. Ska asnjë. Mirë, kemi ndjekur në këtë moment e pikërisht atë çfarë ka publikuar kreu i opozitës.